E kisha propozuar Janitin Ja, si votues i Albinit edhe përkrahës publik. Anu mu përdor deputeti, qoftë mu trafiku, me bo lëvizje për një përdorim. Po çështje e individit, mandej se si e vlerëson. Një deklaru publikisht, faleminderit shumë. Hiç mos u deklaro, zau. Lutem hin mrena. Vazhdo ti protesto. Hin, sekreti komunal. Po protesto, që do që kjo protestem? Jo, s'pe kryni. Faleminderit shumë. Shumë djalë i mirë. A jam i mirë, hajde hin Avokat mrena. jeti i ligjit. Po normal, ani dhe dhone shkeli ka njerë. Po mos ase, pse po i lëni asnjë dokument, asnjë deputet mos e lëni më deklaru. Se nuk je vetëm, tani kom ase. Hin mrena dorë. E kisha propozuar Janitin Ja, si votues i Albinit edhe përkrahës publik. Edhe i kisha thonë që shumicën e ka edhe sa më shpejt. Një do zgjidhje. Të shohim. Unë po pres që kanë me reflektu, me gjitha ato, Kryeministri ka thonë që i kemi votat për qeveri, jo për kuvend, nuk e kuptoj çfarë pozicioni po manë. Por, ne jemi të gatshëm me dhonë votën për tre emra konkret. Po për qeverinë unifikuese të propozuar nga LDK-ja më që kanë paralajmëruar hapat më të radikale. Ne jemi hapun të gatshëm me bashkëpunu, me do zgjidhje, kemi thonë që jemi të gatshëm për qeverinë e opozitës, nuk e kemi në jeme nëse në i preferencë, kemi thonë që s'kemi kushte, jemi të gatshëm e vazhdu. Faleminderit shumë.